Been so good. Been so good. Miss OJ. Vedem selfie také. Bukuria e Elbasanit dhe gjithë Shqipërisë. Miss OJ. Me njerëzit më të bukur të Elbasanit dhe gjithë Shqipërisë. Me rinim. Mesogje. Student jeni të gjithë? Gramsi blu. Po bëm shumë xhelos për këtë gaz bardhë. Po e nisën në Tiranë po rri vet këtu. Si jeni? Top fire. Kujt i shkoi mendja për këtë vend kaq të bukur për piknik sot? Gaz bardhin. Është bërë me Elbasanlit, eh? Shumica jeni student? Edhe të papunë. Që kemi mbaruar studimet, eh? Nga Elbasani, nga Gramshi? Nga gjithë qarku. Shkëqyshëm. Si do i bëhet datë 25? 25 do i bëhet që do fitoj rinia, do fitoj Shqipëria. Pastaj na presin punë shumë të mëdha. Para shumë vitesh ju keni qenë të vegjël. Keni qenë ose në... Ka nevoj? Me që janë pak shumë. Si e ke emrin? Arnold Aslan. Arnold. Vina fshati Mollës. Ka Mollasi? Po. Se rriku të. Kam qenë Mollas. Arnold. Këtë të muaj. 25-a është dita fitores. është dita e ndryshimit. Normal. Për gjithë shqiptarët e në veçanti për rinin e Elbasanit dhe të Shqipëris. Pas kësaj na presim punë të mëdha. Shumica për jush keni qenë gjimnazist ose edhe nëndjeqare. Kur kemi nisur një punë shumë të madhe që e ka transformuar Elbasanin, që është tuneli Elbasanit dhe rruga Tiranë-Elbasan. Për këtë rrugë shumica nuk ishin besim. Ekziston edhe një projekt tjetër që dinte nga Baldushku në Papër, nuk e di kujt i kujtohet për jush. Po ishte krejt ndryshe nga projekti që dëshironin banorët e Elbasanit, banorët e Librazhdit, Prenjansit, Cerrikut, Belshit, Gramshit. Sepse realisht rruga që ndërtuam në fund fare është rruga që e bëri Tiranën dhe Elbasanin një. Ajo tjetër do na duhet paktën 1 orë
një orë 50 minuta për të mbritur deri në Krast. Tani nisesh nga Tirana dhe këtu për më pak se një orë. Tirana me Elbasanin për shkak të kësaj rruge janë dy qytetet më afër njëri tjetrit të gjithë Shqipërisë. Mirë po, unë e kuptoj se si kur flisim për atë rrugë dhe për tunelin e Elbasanit, tunelin e Krambës, atëherë shumica njerëzve thonin s'ka për të bërë. Në fakt e bëm, apo jo? Ja dolëm! Tani në këtë vend ku ndodhemi sot këtu, në gjithë hapësirë të bukur që është kaq afër qytetit Elbasanit, edhe këtu kemi patur një plan, i cili për fat keq nuk është bërë realitet. Kanë kaluar 8 vite dhe për këtë plan kanë folur edhe kundërshtarët tanë politikë që kanë pas 8 vite kohë ta realizojnë. Unë sot, me që jemi në piknik, nuk do të zgjatem shumë me deklarata politike, me gjithë në fushat jemi dhe jemi fushat fitore dhe fushat fitore. Por... por dua një zotim që e jap atyre që janë akoma në universitetin veçanti gjimnazistëve të Elbasanit dhe gjithë atyre që duan të vinë të studiojnë në universitetin e Elbasanit, se ju që po mbaroni për fat keq do ta shijoni, por nuk do të jeni pjesë e këtij zhvillimi sepse jeni në fund studimeve dhe për ju kam tjera prioritete. Për ju kam prioritet zgjibin ekonomik të Elbasanit dhe Shqipërisë dhe sigurimin e vendeve të punës me dignitet dhe në rroga pranushme që të dëtoni jetën të dhe familjen të dhe.